të dashur të emisionit Ke Kismet. Pranoni përshëndetjet e mia këtu nga Parku i Gërmis, e ku së bashku me mua është zotria Liriza Mejtani, me të cilin do flasim për dasmën e tij dhe në përgjithësi për traditën e dasmës së vjetër. Zotria Liriza, faleminderit shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit Ke Kismet. E gjithmonë nuk zofshi. Zotria Liriza, kone ke pas kismeti? Qiken e Shaq Thaqit, motrën e doktor Ali Thaqit. Ajo ku në specialist i madhë, në Gjakov ka vdekë. Pritën e pata kismet, edhe ata, mësi u fejum, pa pahish. Na trego si ko arë puna deri të mësitnia, kush ka qenë mësiti juaj? Që dhe me kemi njoftë nërë veti, familja. Unë vajzën që e kom pas feju, 2 vjetë i fejum, por nuk e kom pa asë njëherë për 2 vjetë. Edhe mëse kure, morëm më të. Pse u boja? Unë isha 15 vjeqë. E isha pakeri në të punë edhe, po baba më ka regjistru atje që i kom, kur i kom pas 4 vjetë, sot ka lindë. Qashtu ku në hesapis, qomi, kur lebre që tash? Tash nuk ishe në pytje. Mëse ato u duta me gjëgjë për 2 vjetë zgati, gjëgjë, dejta i rriti vjetët, i boni ta mënë sa duhet. Kër i bona 17 vjetë, u martova. Por nusja jo të sa vjeqare është martu? 21 vjetë aja, unë 17. Veq o deka aja. Ma vjetër pak se une, po o kohen shumë vlevshme, o kohen gru me vlera punës, shkësi ka rënë dërmend me punu, bile në televizion e kërke, kur kish, ne i thomë tasfes, se ju zdi që ishe me ato dukatat të në kry. I këto të Shqipnis du me i punu vetë, e kërke ato, se o kohen punëtore për ato, me zanat kem kohen një organgji, edhe ajo ka punu me mu i organa, sanë qysh, oj nevojit bile bash ata matë përësitnit, i bëjka ja, që ishin matë vlepshme. Zëtë Reali Rizana, tregoni pak për fejesën, qysh është bu fejesa në kone vjetër? Në kone vjetër misiti ka shku, edhe aty e ka bo kërkesën për filionin, ata e kalu një ditë në pauzë, të risa, vendosin se familja madhe, 6 vllazën ka pasaj. Edhe mirë, bëll, u vendosin madhonë, madhën. Erdë misitin e profjallën. Une veqin gjisha bëbën e vete vllazit. Ato kur? Asë se kom pa kur 2 vjetë. Tash një ko e kalu mirë, gati 60 vjetë i mikon bashkë. Së kemi pas në i të keqe, gjithmonë me barveshje, kemi bërë punë të sënë, kemi shku dikonë në krejtë të vashtë. Në tregoni si ka qenë do asma juaj, si e mba një manda të? Asma, në shpi atërë, nuk, po, ishim shpi në kujshive, kemi pasë lëshu për burë, e gratë ishin në shpi në tonë. Edhe, e kalun që aty me shumë i marrë me autobus shumë. Disa tere në ka pas kjerë shumë në atë kohë. Me autobus mi marrë një mësën po. E mërshim autobusin e kësa transit edhe shkëshim ashtu. Jënë shku ata. A kanë shku shumë kroshqe? Pa i kanë shku, akrabaja rritën, sanë kanë shku bukur. Jo këburra, jo gra kretë në autobus. Pasi që e kanë si e nusë në shtëpina, të rego si ka vazhdu ajo ceremonia dhe asmës? Ajo kur erdi në shpe, të na është kru në detë, a ditë mu në përgjësi, a krabaja, jënë kona ty e kanë pa, krejtë, ma vonë nëse dhondri hitë në. Himja dhondrit është një orë, jo su kur këtu që hi edhe mua i zdelë. Po një orë krejtë më najtë atyre. Po zdole me ko, bandera tak, tak, tak. E ku ka qenë kjo tradit në Gjakova, po? Në Gjakova, po. Atyre, tashmo, e ja takohen për para nërvete, ja një mirë në vesh. E a kanë redhondrin para se me hidhondër?
Shpina e kërset ka pak. Qështu. Na trego kur e pa Venusën, atë pëlqej. Mirë, mirë shumë. Ish pak ma shkurë se unë, po mirë. Mirë, po 17 vjetë që e ri. Se shari, po. Qështu të ditë. Po dita agrave si ka qenë? Dita agrave, lidhën e to, jo ka defa, sanë, me që ato defa kalohen ditën e grave, mromja u konë darsma që ka pas orkesër. Mromjen që atë në të qertë. Në atë në qertë, po. Mësejt nësejt me defa me kësi sanë dhe kanë kalu mirë, gratë. Po ti dasma të fëmive tu, që shi ke organizu? A tradita moderne djemëtë. Dy djemë i kom martu me tradit moderne. Jenë pa nërveti, jenë malvesh nërveti. Ani, jenë fiju. Qka me ndoni, a matë mira dasmat e kohës vjetër, apo këto dasmat moderne që bojnë sot? Më kam me të gjikë dy vjetë më smi pa heqë. Oshtë mirë, ata që për mërë. Nuk o konë mirë është. Aja veç, qështë, nuk ishin takat. Dhe kontakt nërveti, dhe jetë ke qështu aja. Po për jetën bashkëshortore, qka me ndoni? Ma mirë ka qenë kone vjetër, apo kë jetëa bashkëshortore e cila po bëtë sot? Olaj pak sot, po është e likundë, nuk është mu bloku mu për ta. Pak mësë mu pëlqyjë, da, nuk ka pas atyre damje, ma pak. O ditë, e morë grunë, dhe krejën fëmite, ajo është konë ma regullume. Ta është pëndodhe, ja, jo të na, ne e rallë. Zotra Rjej Riza, që farë këshili kështë jo apë trenjeve për me pas një jetë bashkëshortore matë mirë? Marveshë e nërveti me pas matë përkërështatshme, na për mirëm, po mështë kemi komplikime mo, duhet me i thonë vetë, burë i grusë, gruja burit, dytë fajtorë bujnë më konë, jo veç burë, po dhe gruja mundë. Ek duvakin që aty dhe që aty duosh, duvak për din, a i thom duvak e zdi ju qysh. Dirkem lume, adje. E hiq që aty u shplake mësaj. Ishtu konë. Na tregot cila u konë fjale a parë që i ke thonë nusës kur ke hi dhëndër? Nuk kemi pas bisedat të mdha aty, se ish a fati ish shkurt. Dhe, mirë, nuk ka shka mi thonë se ishte e kuptushme, ishte pa pengesa, se pengesa nuk duhet familje, në fakt duhet mi respektu. Ki aty kune ata, kune tije, ki gjithka duhet mi respektu ata. E respekti u konë maj madhë. Tësh, pilove la babën e neonën e pashkaj, në banes. Aja nuk është për të homel, në qëfë se sidomos e në pas të i pak, se mu printemim kanë pas veç mu. Të miki jam jenë konë gjashtë lazen. Ata, u du të muda se nuk rjetë një vandë kretë. Apo këta që jenë dë vetë me milion babën e njënë në mësmasi, nuk e respektaj ata. Zotri Ali Riza, faleminderi shumë që pranove të jesh pjesë e emisionit ke kismet. Njërkohë shirë nëshë, faleminderi sa dhe pjesh. Shikues të dashur të emisionit ke kismet, ishte kjo intervista me Zotri Ali Riza Mejtanin, me të cilin biseduam për dasmën e ti dhe në përgjithësi për traditën e dasmës së vjetër. Unë ju përshëndes e deri nesër mbrëma gjithë mirat.